Nesër që nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 16, qyteti i Durrësit do t'i mungojë uji i pishëm. Burimet zyrtare pranë ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve bëjnë të ditur se ndërprerja e furnizimit do të vijë për shkak të mungesës së energjisë elektrike në stacionin e pompave në Fush Kuqe. Burimet sqarojnë se operatori i sistemit të shpërndarjes do të kryejë ndërhyrje në rrjetin shpërndarjes së tensionit të lartë duke ndërprerë plotësisht furnizimin gjatë ditës. Në këto kushte, stacioni i pompave nuk do të mund të punojë. Qyteti i Durrësi dhe të gjitha zonat e tjera nga Fush Kuqa deri në Bregdet furnizohet me ujë të pishëm nga burimet nëntokësore të zonës atje. Për këtë qëllim, uji nxirret nga nëntoka dhe transportohet në drejtim të depove shpërndarëse të qytetit me anë të pompave. Sipas njoftimit nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve, energjia elektrike do të rikthehet pas orës 16 dhe kjo do të bëjë që të rikthehet edhe furnizimi me ujë të pishëm. Njëkohësisht, sipas ujësjellës kanalizimeve të Durrësit, konsumatorët janë të lutur që të marrin masa për të mos hasur në vështirësi gjatë ditës së hënë.